Pas të e pranoj në foltorën e kuvendit sulmin dhe biznesit të deputetit Agron Shehaj, Kreministri Edi Rama nuk e ka fshehur asot në dërhyrje e qëllim shme nda biznesit të deputetit demokrat. Ma dje Kreministri Rama ka rikryar në fëmëndje luftën e klasave duke cilësuar deputetin demokrat si balist të fshehur, si dikur antarët e balit komtar. Ka blokuar godinën për cilën pronarja investitore nuk e di thosht e vazhdimisht e kam hotel, e kam hotel, e kam hotel, dhe brënda nga gjëndet një biznes, i një deputeti, një balist, foltoreje, se është, e them do të balistit, se është dhe përqeshur, se këta që në kohën e shëfjet musaraj dhe atyre epopeve, dalin të fsheur në përkotece. Doli li brënda me biznes, në një ndërtim paleje. del në, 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 Në parlament ati e kapë foltoren edhe fillon policia, regjimi, edirama. Më herët dhe deputeti Agron Sheha ju përgjishë akuzave të ediramës nga foltoria e parlamentit, akuzat të cilat sotë rama i ka lidhur me luftën e klasave, si pas deputetit Shehaj, i kërëministri gënjen me përten timet e ti se ushtron të biznes në ndërtim paleje, duke vënë në dispozicion dhe kontratën e regull të qëras, e si pas të i me ka lidhjet e drejt për drejt me denoncimet që e ka bërë bërndaj edhiramas dhe ministrave të ti. Edi Rama pranoj dje se shteti i policor ka blokuar në mënyrë të palishme një biznes ku janë të punësuar 200 ekspert a i tjetë të cilët prej tri javësh ba e forësërisht jashtë zyrave, por palishmëria dëshmojt edhe më qartë në pretekstet që sharake me të cilat justifikojt kreministri se ndërtesa është paleje. Rama gënjen, e vërtet e rëse kompanija ime ka bërë një kontrat që raje para noterit në përputhje të plot me ligjin për një objekt me leje, por nëse ndërtesa ka shkelu lejen e kujtë është përgjësia është qeveria dhe agjensit në nënvarsin e diramës, ato të cilat kanë detyrimi ligjor për të mos lejuar në ndërtimet paleje dhe jo bizneset private, të cilat bëjnë kontratat të regull të aqeraje. Ky është një pretekst banal. Mëte i sheha i në vëmëndje denoncimet e tinda e ministres Olta Gjashka e cila përfitoj toka në prektet si investitore strategjike apo denoncimet për kushërin të Damjan Gjiknurit që përfituan pronat në putrind.